Arestimi i 16 personave për kontraband medikamentesh dhe qarkullimi të barnave ilegalisht në farmaci ka friksuar qytetarët, të cilët blejnë barna. Ata kërkojnë ndërhyrjen e shtetit për të ndaluar këto produkte, pasi sipas tyre, në këtë mënyrë u rrezikohet shëndeti. Një pjesë e tyre tregojnë se i kontrollojnë medikamentet para se t'i blejnë për pullën, por ka edhe nga ata që i marrin pa i parë nëse janë të lishme si medikamente. I kontrolloni medikamentet kur merrni? Po, patjetër. Çfarë shihni zakonisht kur merrni? Datën e skadencës, edhe vetë ata shohin. Shteti të marrë masa sepse ne plasmë do bajti blej ilaçe, asnjë efekt asaj gjë jemi dhe të smur tani pensionista jemi lek. Me i blej. Sa herë në muaj blini medikamentet? Për Zotin unë blej çdo muaj se jam me artrit osteoporoz, po ato shifen aty, i ndrojnë pullat, kush po i le pullat, pullat po i ndrojnë edhe në supermarket. Jo aty. I kontrolloni nëse janë me pullën e dur fiskale? Me thonë drejtën, ja. Se të rrem? Ja. Marrojmë punë, morim atë ilat që dume dhe kaq. Së është minon marë e gjernën, bëhet kontroli. Për presidentin e urdhrit të farmacisti Diana Toma, kontrabandimi i mallrave vjen si pasojë e mungesës së medikamenteve të caktuara në treg, ndërsa këshillon pacientët të kontrollojnë që produkti që blejnë të jetë me pullën përkatëse. Ku identifikohet sasia, loti, seria, skadenca dhe për post tyre, bari vetë në kutinë e ambalazhit ka atë që quhet pullë e sigurisë ku pasqyrohet detshmimi. Pra, në qoftë se ne jemi përpara një produkti që klasifikohet bar, OTC apo që përshkruhet me recetë të mjekut, gjithmonë ka të mbivendosur në ambalazhin e jashtëm pullën e sigurisë së barit, që tregon se ky bar është futur kundrejt procedurave të përcaktuara në ligj. Së pari ushqehet nga mosprezenca. Mosprezenca pastaj ka arsye nga më të ndryshmet, ku ne mund të fusim faktin e një molekule që është e paregjistruar në tregun shqiptar dhe nuk mundësohet leja e importit e kategorisë së barnave të paregjistruara. Kalimi kontrabandi kufirit për një medikament nuk e bën të pavlefshëm, por për Tomën problematike është mënyra në të cilën janë futur këto medikamente në vendin tonë, kushtet e transportit dhe detajet të tjera që mund ta bëjnë përdorimin e tyre të rrezikshëm. Në parim, nëse bari është marrë tek prodhuesi patjetër është shumë i mirë, por nuk mjafton vetëm aq për të qenë bar i mirë. Është dhe linja e lëvizjes së barit nga prodhuesi tek vendosja në treg, e cila nëse nuk bëhet në zbatim dhe në përputhje të plot të standardeve që përcakton rregulloria e praktikës së mirë truajtjes dhe shpërndarjes së barnave, sado cilësor të jetë prodhimi, na tjetërsohet në këtë pjesën e transportit që ne nuk kemi djeni se si kryhet. Të shtunën u sekuestruan 50.000 euro medikamente të futura ilegalisht në vendin tonë, të cilat shiteshin në farmacitë ndryshme në Tiranë, Elbasan, Fier dhe Vlorë.